Alma Cooper nga Michigani, një oficer e ushtrisë amerikane, u shpall Miss Shabaja të dielën, duke u bërë personi i tretë që mban titullin këtë vit, pas dorëheqjes tronditës së të fituese së vitit 2023. 22 vjeçaria, e cila ka një master në shkencën e të dhënave nga Universiteti i Stanfordit, mundi 50 konkurrente të tjera në një konkurs që përfshinte gara me rroba banje dhe fustane mbrëmje. Connor Perry dhe Danica Christopherson u emëruan respektivisht në vendin e parë dhe të dytë. Si bie një punëtore e emigrante, një gruaje krenare afro-latine dhe një oficer e ushtrisë së Shteteve të Bashkuara, unë po jetoj ëndrrën amerikane, u tha ajo gjyqtarëve gjatë një seance pyetjesh dhe përgjigjesh në finalen e së dielës. Nëse ka diçka që jeta ime dhe nëna ime më kanë mësuar, është se rrethanat tuaja nuk e përcaktojnë kurrë fatin. Ju mund ta bëni suksesin të arritshëm duke kërkuar përsosmëri, u shprehi ajo.